Po ju them që kush e thot që rrugën e arbrit nuk duam ta bëjmë apo nuk e bëjmë dot, thjesht bën të njëjtin gabim që bëri Partia Demokratike një muaj këtu. Ju merr juve për njerëz që s'mendoni me kokën tuaj. Unë ju them vetëm kaq që rrugën e arbrit ne do ta ndërtojmë dhe rruga e arbrit do të filloj të ndërtohet për para zgjedhjeve tashme. Është e vërtet që unë nuk kam ardhur dibër për një periudhë gjatë në basë zgjedhjeve të 2013, se dinim se s'kam ardhur. S'kam ardhur sepse thosha do shkoj për çfarë i them. Dhe kam takuar ambasadorin kineze, besoni, më shumë se ç'kam takuar ambasadorin amerikan për reformën drejtësi. Edhe dje ja thash, s'mbaj dot më. Nesër do ja them librave sa shumë kemi nejt bashk. Problemi është kur do shkojmë bashk të fillojmë punën për rrugën e arbrit. Dhe o e fillojmë bashk, o po nuk e fillojmë bashk, unë do gjej mënyrën ta filloj edhe pa ju. Jo.